Po du me të pyet faktikisht, bari. Në Bojtesh, apo të qeshmja Bërbonicë që u po. Në Bojtesh, a ka pos shkije nalt në atë kodrën, atë tani i kanë qitë ma vonë? Na i thëna kodra e mushme, i thëjmë ato. Na Mitrovicë i thëjmë kodra e mushme. Ato ka Ose jo, në kry, në kodre, ka pas shkije, e ka pas armatime ma të mëdhën, e kanë pas që ato. Se që ne e kina rona. Edhe deri sa e ka fillu NATO me përbandu ai punkti aty nalt u ka, shumë interesant. Gjithë. Edhe u kanë tek ujësjellësi në Mitrovicë. Mitrovicë të ujësjellësi në kanaleve, kur i në nisë në Mitrovicë me kerr, unë e Migja që u konë Haxhin, edhe gjali Migjës. I na nisë. Do është edhe baba em edhe vllaja em mu nisë me herë mas neve, Migja u konë Haxhin, u konë ma i maqëm se baba em, ajo dek, edhe baba em tash u dek, po, i tha babës tem, tha jo, tha më së nisë një herë, po shumë rrezik, tha të nisëm në një herë, nëse ndodh diçka me neve, mos shkojmë më vra tonë pa lidhe, bili të bojmë diçka ma vonë, dikush. Kuptoj. Po. Kina nisë në Tani bari, tani punkti mas atina që në Bojtesh më duket i thojnë ato. Po. Që ajo moja e lëmushme, se jo për Mitrovicës, ka vene për Skënderaj një me është që e pjesë komplet e lëmushme, kështu. Po. E onën tjetër është si gur, si ngjyrë, ngjyrë e hirtë. Po tani tjetri punkt po më duket të konë pikërisht e rruga që jenë për Prekaz, në Tërnafës, nalë. Që më po të kallëzoj, kur i na në Skënderaj, na e kena nalë kirën në Skënderaj, qytet. A, të më punje me kerro, me nova që këne i të Ja, me kerrin na unë. Edhe kena nalë kirën në Skënderaj. O, pasha zoti, jo, se kësha, në atë ku, unë e dina që s'ka po shumë shpije, banesa e kështu. E vërtet, e vërtet. Kështu është anë për dritora, pesha dikan, valloj, as plëm s'kom po se.